Në prokurorinë e Tiranës sot u thirr edhe kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha për t'u pyetur në lidhje me ngjarjet e dhunshme të 8 janarit, kur jo vetëm protestuesit sulmues, por edhe brenda Selis Bluk ishte njerëz të organizuar në mbrojtje, e madje u zhvillua edhe një përleshje. Dje në prokurori ishte ish-kryetari Sali Berisha dhe deputeti Flamur Noka. Lidhemi me gazetaren Anila Hoxha, e cila po ndje këto paraqitje. Po Anila. Përshëndetje Ardi, sikurse ishte parashikuar me ftesë të prokurorisë së kryeqytetit, ka mbërritur në orën 11 sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike, zoti Gazmend Bardhi, i cili po pyetet nga dy prokurorët e kësaj çështje mbi protestën e 8 janarit, zonja Elizabeta Imera nga njëra anë dhe Elio Mazreku, si dhe oficerët e policisë gjyqësore që po merren me këtë çështje. Ndërkohë, është ftuar për të mbërritur përballë prokurorëve edhe kryetari i Partisë Demokratike, zoti Lulzim Basha. Ftesa e tij është dërguar për në orën 12 dhe pritet që të mbërri nga orari në orar, ndërkohë që prokuroria nuk ka konfirmuar ende nëse do të pyes apo jo edhe personazhe të tjerë sa i përket kësaj proteste, duke qenë se edhe zoti Sali Berisha, edhe Flamur Noka ditën e djeshme gjatë dëshmisë së tyre në cilësinë e deklaruese kanë kërkuar që gjithashtu prokurorët të pyesin edhe një zyrtar policie si zoti Sokol Bishka e gjithashtu të pyesin edhe një politikan që sipas tyre ka lëshuar akuzat të rënda. Ndërkohë prokuroria përveç katër politikanëve, dy prej cilëve u pyetën ditën e kaluar dhe dy do të pyeten sot, do të vijojë sërish me marrjen në pyetje edhe të personave të tjerë. Por ndërkohë kujtoi këtu se Gazmend Bardhi është pyetur më herët, më njëherë mbas protestës së datës 8 janar, ardhi atë kur së bashku me të u pyetën edhe 16 persona të tjerë të gjendur në brendësitë së listës Partisë Demokratike mbasi ishin të rritur nga lideri i saj për të mbajtur një mbledhje. Ka patur konfrontime nga kryesisht nga protestuesit dhe nga pala tjetër, pretendon policia e Tiranës në referimin e saj referuar provave materiale të administruara, jo vetëm në oborrin e brendshëm të selisë së Partisë Demokratike, por dhe në brendësi të selisë së Partisë Demokratike. Deri më tani, numri i personave të vendosur në hetim është 35 persona, i fundit u arrestua 2 ditë më parë, ndërkohë që gjykata për të gjithë ata ka mbajtur qëndrim tolerant, duke i dërguar në shtëpi kryesisht me masën e detyrimit me paraqitje, ndërsa për 11 prej të dyshuarve ka shpallur arrestimin e palishëm pasi mungojnë provat dhe nuk vërtetohet që ata të kenë qenë pjesëmarrës dhe kanë kryer veprime të dhunshme jo vetëm në drejtim të selisë së Partisë Demokratike, por dhe në adresë të protestuesve të thirrur nga grupi i ri themelimit të Partisë Demokratike. Po Arti. Anila, sot është rada e Bashës dhe Bardhit për të folur përpara prokurorisë, por le të ndalemi pak tek deklaratat që ish kryeministri dhe ish kryetari i IPD-s Sali Berisha ka dhënë për këtë çështje. Në të vërtetë, më shumë kohë qëndroi para prokurorëve, ish kryetari i Partisë Demokratike, demokrati historik dhe lideri i saj historik, ai qëndroi për rreth 2 orë 40 minuta përpara dy prokurorëve, të cilët e kanë pyetur jo vetëm për mënyrën se kush i thirri protestuesit dhe ka konfirmuar siç bën media, vuri me shumë të sigurta të Top Channel pra grupit të hetim ka konfirmuar se në unison grupi i rithemelimit të Partisë Demokratike kishte thirrur demokratët për të çliruar selinë e Partisë Demokratike dhe madje zoti Berisha ka shtuar në deklaratën e tij si dëshmitar se ishte më tepër një takim simbolik në mënyrë që të shpëtojë Partia Demokratike sipas tij nga bunkerizimi. Por ndërkohë ai ka akuzuar dhe ka kërkuar që të thritet edhe Spartak Brau, të njëjtin gjë ka kërkuar në të vërtetë Flamur Noka, që të pyetet edhe Spartak Brau edhe Flamur Noka në dëshminë e tij në cilësinë e deklaruesit. Kujtoi dhe nënvizoi këtu se as Flamur Noka dhe as emri Gazmend Bardhit nuk janë regjistruar si persona nën hetim apo në regjistrin e çështjeve penale. Flamur Noka ka akuzuar direkt sikurse edhe zoti Berisha përpara prokurorëve edhe kryeministin e vendit e gjithashtu edhe Lulzim Bashën që sipas tij ka marrë peng Partinë Demokratike. Në rregull, Anila Hoxha, do të kemi lidhje të tjera dhe informacione se çfarë do deklarohet sot në prokurori nga Basha dhe Bardhi. Ndërruar shikues, ishim live me gazetaren Anila Hoxha.